Uji është burimi kryesor i jetës dhe pavarësisht faktit se afro 3/4 të planetit tonë mbulohen nga uji, vetëm një sasi mjaft e vogël prej 0.6% është e pishme. Nga këto të dhëna, sigurimi ujit të pishëm për popullsin bëhet një problem botëror. Me rastin e 22 marsit, e cila është dita botërore e ujit, ndërmarja ujësjellës kanalizimeve të Durrësit organizoi një aktivitet të gjerë sensibilizues në qendër të cilit ishte informimi i opinionit publik për të mos çuar dëm asnjë pikë ujë të pishëm. Me rastin e ditës botërore të ujit, 22 mars, ujësjellës kanalizime Durrës në bashkëpunim edhe me shoqatën ujësjellës kanalizime të Shqipërisë organizojnë një aktivitet sensibilizues për të kujtuar këtë ditë të rëndësishme për një lëndë katë të rëndësishme siç është edhe uji. U bëi thirrje gjithë qytetarëve të kenë kujdes në përdorimin e ujit, ashtu si kurse është i nevojshëm në shtëpi, është i nevojshëm dhe për shumë arsye të tjera. Organizata e Kombeve të Bashkuara, ditët e fundit, kanë dhënë një njoftim nga ku pretendohet se pas 15 vitesh, uji do të jetë gjithmonë e më shumë i rrallë. Kështu që u bëjmë thirrje qytetarëve të sensibilizohen rreth kësaj problematike. Me rastin e kësaj dite, kalimtarve të rastësishëm ju shpërndan flet palosje me karakter informativ dhe sensibilizues, bluza e të tjerë objekte në funksion të ditës botërore të ujit. Në vitet 1992, me vendim të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, u vendos që dita e 22 marsit të quhej dita botërore e ujit, që nga i moment edhe në Shqipëri organizohen aktivitete në kuadër të iniciativës së Kombeve të Bashkuara.